Është shuar zjarri që kishte përfshirë ullishte në zonën e Elbasanit. Ditën e djeshme zjarri përfshiu zonën e ullishtes të Elbasanit, ku zjarë fikseve ju desh rreth 12 orë punë për ta fikur. Për fikje në zjarit janë angazhuar rreth 30 zjarë fikës nga Cëriku, Belshi dhe Peqini, në ndihmë të zjarë fikses e Elbasanit, ku janë vënë në dispozicion 7 makina. Mësohet se zjarri dogji rreth 20 hektar ullishte shekullore me ullinj rreth 500 vjeçar. Zjarri nisi mes ditën e së dielës dhe shkrumboi mira pemë prej disa orësh deri pranë tregut agroushqimor. Në këtë zonë ndryrja me mjete ishte e pamundur për shkaket e të terrenit, e gjithë puna për shuarjen e flakëve u fokusua me mjete rrethanore, çka e bëri më të vështirë punën në terren. Mira rënë ullinj shekullor tashmë janë ndjekur ndërsa ky është zjarri më i madh që ka përfshirë ndonjëherë ullishtën e Elbasanit.